Ministri i Jashtëm i Iranit, Javad Zarif, ka kritikuar sekretarin amerikan të shtetit John Kerry, i cili ka thënë se Republika Islamike është tërhequr nga marrëveshja me fuqitë botërore për përgjesin përthamor të Iranit. Duke folur për një televizion iranian, Zarif ka thënë se deklaratat konfliktuose dëmtojnë besimin në procesin negocues. Ai ka thënë se është bërë përparim i konsiderueshëm gjatë 3 ditëve bisedimit në Gjenevë, të cilat kanë përfunduar të dielën. Kerry ka thënë se 6 fuqitë botërore i kanë paraqitur Iranit një propozim të unifikuar në Gjenevë, por Teherani nuk e ka pranuar. Raundi i ardhshëm i bisedimeve mes Iranit dhe 6 fuqive, Britanisë, Kinës, Francës, Gjermanisë, Rusisë dhe Shteteve të Bashkuara, do të nisë në datë 20 nëntor. Irani jet poshtë akuzat se programi i tij përthamor ka për qëllim krijimin e armës atomike.